Takimin me aplikantët e platformës Deputeti që Duam, kryeministri nisi duke treguar një foto nga djegje karikeve në shkallët e parlamentit. Është një zjarr i ndezur me kariket e deputetëve të zgjedhur në Kuvendin e Shqipërisë për të ulur në ato karike dhe për të vajsuar ata që i çojnë atje. Në shenjë revolte ndaj një vendimi gjykate. Interesin për të aplikuar në platformë ai e vlerësoi si një hap në një nivel tjetër, në një rrugë plot shtigje. Jam bërë një numër shumë i madh aplikimesh, për i të vërtetës, nuk ka qenë ky rasti në herën e parë. Unë e konsideroj këtë si një hap për të marrë me politikë në një nivel tjetër. Në fjallën e ti, Rama undal tek objektivi ti për të bërë Shqiprin pjesë e bashkimit Europian. Shqipria sot, kjo që kemi, me atë që kishim kur ne nisëm rrugën, është dita me natë. Ndërsa Shqipria që unë dua që zbashku ne të kemi në 2030, do të vi ku Shqipria të ullet në tryezë dhe bashkimit Europian si një vënd shtet i barabart me zbarabart është. Kryeministri u ndal edhe tek brezi i tretë duke thënë se për pensionistët kemi një detyrim që të ofrojmë një mbështetje më të madhe. Pak atë papërgjegjshmërinë.